suksesi vjen atëherë kur je i përkushtuar ndaj punës, e don punën dhe i respekton të tjerët që punojnë së bashku me ty. Iako su veoma različita, oba zanimanja jako volim i ona me veoma ispunjavaju, a kada nešto radite profesionalno i volite to što radite, onda je i uspeh zagarantovan. Unë jam menaxhere në Radio KFOR, radio kjo multietnik e cila transmeton programi në gjuhën Shqipre dhe në gjuhën Serbe. Në stafin ton ka shumë gra dhe kjo dëshmon përkushtimin ton në emancipimin dhe fuqizimin e rolit të gruas në shoqëri.